asnjë rrethon. Dhe Jum... nuk ka kërcënim që digniteti, integritetin apo krenarinë time të luftës nga dita parë e fillimit të luftës deri në Bernë e Kosovës së Pavarur që mund të macenoj apo rrezikoj. A mund të përdoret nga kjo gjykatë raporti i Dik Martit, i cili ju akuzonte ju, megjithëse ju në atë kohë deklaruat që do ta çonit në gjykatë, pra do ta ndiqni edhe penalisht Dik Martin? Nuk e kemi ngritur pa dinë e tij për arsye se në konsultim me ekspertë vendorë dhe ndërkombëtar, kemi parë në përfundim se ka imunitet, prandaj kjo është edhe arsye pse nuk kemi hedhur. A mund ta kërcënoj, po e quaj, mund t'ju kërcënoj ju personalisht ky raport, a mund të merret si provë nga gjykata ose mund të hetohet nga gjykata e krimit speciale? Çdo njeri që ka pasur uniformën e ushtrisë lirimtare të Kosovës mund të jetë objekt hetimi, por ajo që duhet të them është se në Kosovë nuk ka njeri që i din emrat se kush do të mund të jetë të akuzuar. Por gjithashtu e theksoj se kjo re e zez duhet të hiqet dhe këtë re të zez nga Kosova, po mbi Kosova që shëndrët, mbi supe tonë, mbi dhe barën tonë, mendoj që mëse mi e heqin Kosovaret. Sa